Vetëm një orë pasi u komunikua shkarkimi nga ana e kryeministrit, ish-ministri i drejtësisë Ylli Manjani lëshoi një lumë akuzash në drejtim të qeverisë dhe kryeministrit Rama. Ai e cilësoi qeverinë të kapur nga krimi dhe për mungesë komunikimi dhe debati në mbledhjen e Këshillit të Ministrave. Nuk mund të jetë ministri zëdhënës shtypi i propagandës qeverisë, që jemi shumë mirë dhe s'kemi asnjë problem, ndërkohë që njerëzit dalin partizan mal. Unë nuk mund të marr përgjegjësitë e kanabizimit të vendit dhe nuk mund të marr përgjegjësitë e marrjes së vendimeve në kushtet e presionit të bizneseve të paligjshme dhe të trafikut. Por e vërteta e kësaj historie është që kjo qeveri është e kapur. Është e kapur. Dhe është jashtë çdo lloj standardi kushtetues të ligjore. Por vetëm pak ditë më parë, në datën 12 janar, Manjani kishte një tjetër qëndrim. Gjatë një interviste për Sokol Ballë në Top Story, teksa e cilësonte qeverinë e hapur, Manjani pohonte se kjo ishte qeveria më e suksesshme deri më sot. Kjo është një qeveri shumë më e mirë se ajo tjetër. Është një qeveri shumë më e hapur se ajo tjetër. Po pra, se për shembull, si imagjinoj dot flisni kështu ndërkohë që ishit në kabinetin Berisha. Mendimi im kjo, pastaj ju e dini vetë. Realisht nuk e diskutojmë të pjesë se kjo qeveri është më mirë se sa e shkuara. Patjetër që po. Të e marrim të mirë qenë ne. Por ne të majtët kemi edhe ismundje më shumë. E keni. S'ngopemi kur. E dum më të mirën ta kemi gjithmonë prezente. Dhe e keni edhe këtë smundjen këtë virusin e sherrit dhe sinjë tjetër e keni unikat. Dhe po të them edhe gjë tjetër. Mos na lash Perëndia pa këtë virus. Përballë pyetjeve të Ballës për një krizë në koalicion dhe akuzave të Partisë Demokratike, ish-ministri Manjani bënte apel që të tregojë respekt ndaj qeverisë si krye institucioni i vendit. Një vit përpara se të hym zgjedhje, fillojmë dhe bëjmë të ftesat çfarë do bësh, ku do shkosh, si ke hallin, te ke hallin. Duke injoruar ose duke mos treguar një minimum respekti për institucionet që ka prodhuar ky koalicion, që është qeveria, që është krye institucioni. Qeveria është në punë. Logjika e rezisë është kjo, dhe është shumë e drejtë. Të respektojmë institucionet që kemi zgjedhur dhe që janë në punë.